Po ishën grupë parlamentarë, edhe sa isha i takum edhe deputet të grupit parlamentarës 6+, me qenë se si duket e kanë tashmon ngu një deputet, u morën vesh që të koordinojnë me grupin tonë parlamentarë, sepse është edhe regularja kuvendit që ata të vazhdojnë dhe risat bashkangjitet deputeti shtesë në mënyrë që prapë të konsolidohet grupi parlamentarë 6+. Akoma jo, mendojmë në fillim shtatorit, ose një javën tjetër, ose pak më vonë të ulemi, të organizojmë një tryezë për bashkët me subjektet politike parlamentare, me ata që janë gatshëm të marrin pjesë, edhe të bëjmë përpjekje të gjejmë një zgjidhje, e cila si pas opinionit tonë është më mirë të gjendet tani, se sa të shkojmë zgjidhje, edhe të përsërisim edhe njerë situatën e njëjtë. Pra të nuk ka mund përgjigje, sepse është çështje edhe Zotit Aradina edhe AK-s, mirë po për çdo gjë duhet ulemi me gjitha subjektet parlamentarë dhe të diskutojmë. Grupin tuaj parlamentar, a keni folë për një emër për president? Jo, s'kemi folë, për asë një emër s'kemi se duhet.